story of Islam in Europe, it's interesting. There are two peninsulas that have received Islam. One is Iberian Peninsula and the other is Balkan Peninsula. You are aware of the fact that in the beginning of the 9th century that Islam has arrived to Spain or to Iberian Peninsula and continued there until 1492. And it is interesting that at exactly that date, almost, when Islam disappeared from this peninsula, it has arrived to the Balkan Peninsula in 1463, when the Sultan Mehmed Fatih came to Bosnia and Herzegovina and brought Islam here. These two experiences are different. In the case of Spain, the Muslims were Arabized. In the case of the Balkan Peninsula, the version of Islam came by Turks. I think that the Turkish version of Islam is softer, I would say. We have no traces anymore in Iberian Peninsula of Islam, at least the original Muslims are not there. Here, you have Muslims in the Balkan Peninsula, and you have two main Muslim groups or nationalities, the Bosniaks and the Albanians. What happened in the last aggression on Bosnia and Herzegovina is genocide that is in fact the stopping of our biological growth. We are now spiritually free. We can express ourselves, and the proof for that this is this interview that we can conduct with you without any fear. Why I say that this war is evil, the results of the war is the action of evildoers, and especially when we come to the question of the genocide that was committed in Srebrenica. Kad sam prvi put vidio komad Ljudske lobanje, imao sam 22 godine. Bili smo tek došli na liniju. Decembar je donio suhu zimu. Lišće obloženo mrazom hrskalo je pod čizmom. Na kozjoj stazi vidio sam nekoliko kapi krvi, komad Ljudske lobanje. Sa vanjske strane busen kose, sa unutrašnje hrapava površina sluzava i nalik mjesečevoj. Bilo je to sve što je ostalo na zemlji od Šarić sedla. Pa kad je počeo rat u Bosni, ja sam imao 22 godine. Znači bio sam mlad čovjek i pošto se raspala Jugoslavija, moja zemlja je postala Bosna i Hercegovina i ja sam se smatrao bosansko-hercegovačkim patriotom tada, ne znajući šta je rat u biti, kako se to, da će to toliko trajati. Ja sam mislio da će to biti kraći, da će to biti nešto kratko i vratio sam se i tako me tu zadesio rat. Poslije, nakon nekog, kad vidiš šta je rat, onda više tog patriotizma toliko i nema i to postaje čisto borba za opstanak, za vlastiti život, za život prijatelja, za tako. A što se tiče emocija, tu
u tom, u ratu čovjek najintenzivnije živi zato što je smrt sve prisutna, ono, ne možeš izbjeći to. Znači, kad dođeš u civilni život, kad skineš uniformu, kad se obučeš, ono, u farmerke, u majicu i to, izađeš u grad, imaš svoje neke prijatelje, recimo, dosta smo pili, što je sasvim logično, pušli travu i tako dalje, ono, sve što je normalno u tom nekom, i to su neki, ono, momenti koji su mi bili ovako. Zbog tih momenta čovjek je, želio da preživi. Znači, ljudski, da popiješ pivo, da pojedeš neku, ne znam, nešto, nije bilo čokolade i ovi neki, znaš, stvari, ono, minimalno nešto. To je bio ko neki beskrajni Woodstock, znači, druženja, emocija i toga. Da, normalno sam se bojao smrti, ali sam u jednom periodu rata, zbog nekih ličnih razloga, znači, to je sad ovako skroz privatno, recimo, imao sam djevojku koja je živjela u Njemačkoj i održavali smo vezu preko ovih satelitskih telefona i onda u jednom momentu sam ja čuo od nekog tipa da se ta moja djevojka udala tamo. I onda mi je ono, pošto sam bio mlad momak, puno emocija, onda se nisam bojao, onda mi je bilo ono sasvim svejedno da li ću poginuti ili neću, što je vjerovatno od mene u nekim momentima napravilo ono, ovako zajebanog borca, ono nešto, to je to. Tad se nisam bojao. Poslije kad sam bio ranjen, onda sam se opametio, onda sam bio ono, iskusni borac. Ono. To je. Bio sam ranjen u lijevo stopalo, ovako u jednoj šumi, na jednom ratištu koje zove Hasin vrh. Kako sam stavio je pucao, pošto to je bilo borba prsa u prsa, granata, recimo da je to neka 60 mm minobacačka ili je tromblon, je palo ovako možda na granu, 2-3 metra od mene i kako su se geleri obrušili, to me je pogodilo, znači tu, probilo kost i tako to. Ovo što ti kažeš da je to u stvari jedno konstantno ono samoubistvo, odgođeno samoubistvo, pošto je svaki dan neko ginuo koga poznaješ, neki prijatelji, svakodnevno su bile neke sahrane. Ja to tek nakon, znači, nekih dosta godina iza rata, ja sam to onda tek uobličio u stvari u literaturu. What is identity in the first place? One of the definitions of the identity is that identity is the continuity of memory. So if you take this definition, then our memories are different. The Serbian, Bosnian Serbs have different memory of history from my memory, and this is where our identities do not meet. We cannot correct the yesterday. We cannot correct what happened in the history. I think that the way out from this is to build new memories of the future and to somehow imagine our future or make history of our future. No one has now one identity. We all live with multiple identities. So me in Bosnia and Herzegovina have 4 identities. I am Muslim, I am Bosniak, I am Bosnian, and I am European. And I can add more identities. All of these 4 are important for me. There are different people who would put different priorities. They would put probably Bosniak, then Muslim, then Bosnian, European, or European, and then they have right to do so. I am European because the Sultan is sitting now in Brussels, does not sit in Istanbul. So that's the measurement of my Europeanness. So I have to be aware of the fact that I have to report to the Sultan in Brussels, not in Istanbul anymore. Samog
noćca bijele kule, zmaja od Bosane. Sokolovi zakliktali, kajade žalosane. Sokolovi zakliktali, kajade žalosane. Umrla je vjerna ljubav Huseina Bekova, jer izgubi gospodara srca svojega, jer izgubi gospodara srca svojega. Pa recimo sad kad se nalazim na ovom mjestu, ni po čemu čovjek ne bi rekao da je to bilo ratište. I kad pogledaš tu šumu i prirodu i drveće i raslinje koje je sve zauzelo u biti, zauzelo je mjesto ljudima koji su tu bili zbog razloga zbog kojih su bili, jer rat takav kakav jeste. U biti je normalno da je sulud. Znoj mi upude oči. Pa sad kad se nalazimo ovdje, jako mi to djeluje glupo, normalno. Apsolutno je, mislim, to kad čovjek izađe iz vlastitih emocija, onda je to apsolutno tako. Nemam nekih emocija da je to u meni nešto probudilo, da sad imam neke flashbackove, da se sjećam nekih stvari. Izuzev što sam sad Buretu pričao, da se sjećam recimo ovdje kad bi dolazili, pa zapalimo cigare, nešto pričam, zima je ledeno, i onda odjednom počnu padati granate. I onda se svi razbježe na svoje neke, gdje se može sakriti u neku zemuniciju. Bilo gdje kad to prođe, onda se ponovno opet zapali cigare. Priča se o, recimo, kakva je hrana, gdje je ovaj drug prijatelj, da li je neko ko je ranjen tamo na zemunici broj 5, recimo. Kakva je situacija, neke uobičajene priče koje se pričaju na odlično. Kad ja pođo naberem vašu, naberem vašu na vodu, ja povedom bijelo jaganje sa sobom. Ja povedom bijelo jaganje sa sobom. Kao što je recimo to, kao što su to recimo velikosrpski političari uoči svih tih ratova pisali memorandume, razne programe, književnost, u medijima je to već krenulo. Ja mislim da je bosanskim Srbima, da li je to postojalo u njima ili ne, možda i jeste, možda i nije, ali ta mitska svijest je impaktirana ili već postojala, ne mogu reći za sve normalno, za ove ekstremne da su muslimani ti drugi koje treba istrijebiti. U biti, tako je rat počeo. To je naravno izvrsno došlo na ruke, odnosno kao dobro dodavanje u nogometu je došlo muslimanskim nacionalistima. To sam već pričao 1000 puta, nisam ja branio nikakvo svoje muslimanstvo jer ga ja nisam ni imao tada. To što je postalo u mene tada je bio recimo jedan klasični revanšizam, mislim, ako mene neko, a to izvire iz toga, iz nečeg što ja ne bi povezao s nacijom, nego više sa ljudskim dostojanstvom i čašću. Ne znam, to je... Rat je to samo još više razjebo, nije ništa. Mislim da je jedini način da postoji država koja zove Bosna i Hercegovina je to, ne može drugčije postojati. Ja ne mogu sebe zamisliti vrlo bi teško sebe mogu zamisliti u nekoj državi
u kojoj bi živjeli isključivo muslimani. Možda da, možda bi se čak i moglo zamisliti, ali kad oni ne bi bili toliko vezani za religiju, kada religija ne bi imala toliko veze s politikom kao što ima danas. Jer kada bi država u kojoj bi živjeli danas samo muslimani, to bi bio jedan klasični geto, izvana i iznutra. Znači, ako bi ja drugčije mislio nego od većine, kao što mislim, ja bi bio apatrid, ja bi bio nepoželjan, ja bi bio disident. To jest temeljni problem je višak istorije, a drugi po meni problem je religija. Višak istorije i religija, to je vrlo, to su ono dva temeljna, ono, to je to. Pa naravno da ja to promišljam i ovako mislima, znači, a i pišem o tome i to mi je ono, to mi je neka ono, šta ja znam, jedno od temeljnih stvari da bi ja sam sebi olakšao život, odnosno da bi mogu ići dalje u budućnost, je to. Recimo, ja sad pišem, recimo, neku prozu koja će se baviti, recimo, tim. Znači, nekim emotivnim raspadom unutar čovjeka, znači, ne bukvalno raspadom na državice i to, nego ono što se dešava u ljudskoj duši, u umu, u svemiru, u tijelu, u čovjeku, u mudima, nebitno. To je ono što mene sad zanima. Snajperista je Polifem. On ima samo jedno oko. Kad spava, njegovo oko budno i krvavo nišani utvarne vojnike. Ujutro ustaje, ide na posao. Navečer, prije počinka, broji recke na kundaku. Malo postalo smiješno. Zvijezda tjera mjeseca, Zagoru ga oceana, za goricom vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Za goricom vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Daj mi malo vodice, iste bijele ručice, ne dam dragi ni kapi, nek ti duša iskapi, zbog sinoćne besjede. Ne dam dragi ni kapi, nek ti duša iskapi, zbog sinoćne besjede. Zbog sinoćne besjede. Rumene jabuke, drugoj daješ rumene, meni mladoj uvela ci dušaca. Drugoj daješ uvele, meni mladoj uvela ci dušaca.
vet është kur shkam në shkollë, këtë vjetë kom këqyrë në shkollë. Nuk ka. Jo, këto në ka qurë, e kemi një kojshi, po jënë katolik, pejtun, ata. Aha. Po, katolik vjenë këto. Gjysë tezës. Gjysë tezës. Ka qenë një moment shumë i vështirë për mu, sepse nuk e kom imaginu këto pamje. Kom di që mu ka djekë shpia, kom di, testo kemi qenë Gjermani mirë, po s'ku mujtë me besu që qyteti edhe rruga jeme edhe qyteti im ka mujtë me arën kitë në gjendje. Kemi pas disa indikacione, sepse luftave që kishte filluar. Edhe nuk dëshim me besu që do të ndodhë diçka, mirë po. Me insistimin mas shumë të shoqës edhe të këtë familjes teme, sepse vetëm une me shoqën teme kisha mbetë këtu. Vendosëm me dalë edhe pse nuk ishte aq lehtë me kthy shpinën për shembull shtëpisë, qytetit, vendit tonë, se nuk kisha ide ku me shku. Më kupton, veç desha thosha me dalë dikun me i shpëtu fëmijët. Ende nuk besojsha që do të ketë luftë ose do të ketë diçka. Nuk desha me besu. Mirë po, ndodhi ajo që ndodhi. Faktikisht e bashkëkombave së min nuk kom pas nevojë ta mbroj, sepse nuk kom pas kurfar probleme, mirë po. Pasi kam filluar ato çmendurina, gruam nuk e ka një vetën e sigurt në këtë rreth. Jo që ka pas ndonjë presion pej mos tom shqiptarëve, apo më kupton, mirë po. Kush nuk ka qenë, mos tom Sërbi pastër në mënyrë ka qenë rrezikum. Apo më kuptoni? A jemi qartë. Mitrovica ka qenë një qytet shumë i bukur. Kanë jetuar të gjitha komunitete Mitrovic. Ka pas një vërtet edhe tash është lumi, vetëm fatkeqësisht që lumi tash na don në pjesën veriore edhe pjesën jugore. Po nuk ka qenë këtu frika njëri për tjetrës, nuk besoj që jo konë. Ata janë konë adin që thojnë sërbisht në rëdë mua Stockholmoj adin, kur thot njoni e që par adin krejtë në gajnë adin. Kur kush nuk e ka prit qështu diqka që ndollë. Kur ka ndollë Bosnë, unë këtu nuk më që ditët që ka ndollë që ka ndollë. Se ato jem qëto dyti kanë qenë martu me zveti. Dikush ka qenë brapa që thjesht nuk di, nuk ka spjegim. Vërtet, unë e për vetin nuk kam spjegim. Pse, qysh? Printe, vllaznit insistojshin që unë me shku në Zeland të re. Mirë po unë e thesha njëherë pa ardhën Kosovë, me pa situatën si është, edhe marrëveshje me shoqën, sepse faktikisht të gjithë na shkuan për Zeland të re. Nuk kisha ndonjë motiv, mu këtu tjetër, krejt i kisha në Zeland të re, edhe unë edhe gruaja. Mirë po vendosëm janë marrë me këshyrë, çka do të ndodhë, çka ka në Kosovë, pej Kureshtis, ma shumë pej Kureshtis, dësha me këshyrë çka ka ndodhë në Kosovë. Mirë po, kur erdha, fatmirësisht shumë shpejt u punësova, e gjeta një punë të mirë, që ta erësi, ishte relativisht rroga e mirë, nuk ishim kurfar të ardhuna, se kur erdhëm krejt ishte... Edhe fillu me rindërtimin e shtëpive. So now we are crossing, or we are still in the... Serbian part. Here. Here, yes. Here start. Yeah. Also No, still. My auntie live in... in it. Yes. Izvolite. Francuska je odbila ustav evropski. To je demokratski. Znači, da li je mogao neko da silom
natera da prihvati taj ustav. Ne. To je u redu. Također i mi ovdje ne možemo da prihvatimo neka rješenja nametnuta. Znači, dijalog i samo dijalog. Dijalogom možemo da normalno uz pomoć Ujedinjenih nacija i ostalih struktura evropskih, uz njihovu pomoć možemo i uz dogovor, kompromis, da svima nama bude lepo, da bude multietničko društvo, a ne ovako multietničko. Ne ovako. Multietničko društvo na južnu stranu, na Kosovo, nema. Nema multietničkog društva. Nema multietničke zgrade. A za Kosovo, ne znam, ovo što je na Kosovo, toga nema u svetu. Ovakav vid države nema u svetu. Nema nigde čisto nacionalne države. Nema nigde. Nije dobro. To je tehnički nemoguće da opstane jedna država na takvoj bazi. I spend my time here and all capital is here, and I'm so tired to start from beginning, start for beginning 97, start after the war, everything is too hard, but sometimes I think I need to think about my children, the future of my children. For a moment we live here, but if something not change, because and the economic situation is very bad, we move. We don't have, I don't know, for a moment we are here. But life is life, like that. Yes. For future in Kosovo, do you see something? Po etnička Arsija, moja mlada pitanje, režimi Slobodan Milošević Kačena. Aj Kačen motori kryesor. Nuk ka qenë të njerëzt. Kërkush nuk të shiron luft. Vetëm prej me thonë 91-ës dhe 99-ës ka qenë shtypje popullsisë, nuk ka pas drejt shkollimit fëmijët, nuk kanë pas drejt shkollimit në gjuhën e vet. Po flas për shqiptarët. Ajo ka qenë arsye më e madhe, kanë largu për i vendeve punës, nuk kanë pas drejt punësimit. Çto kanë qenë arsye? Nuk është pak pyetje. Nuk e keni qartë, nuk e kom të qartë, pash nuk e keni qartësu këtë pyetje. Më nuk një kur farë përgjithësie. Kjo nuk ka qenë as lufta ime as. Po mendoj, nuk ka qenë një luftë individuale që cilën unë as e kom desht, as e kom fillu. Kjo luftë. Po, nuk mendoj që për çdo personi ka. Si ashtu unë nuk e kam. Nisna prej vetës, të kisha pyetune, lufta nuk kishin ekzistu fare, kërkun bot, jo vetëm Kosovë, kërkun bot.
Ben nasıl söyledim size ki benim ailemdir bir küçük Balkan gibi. Ben de burada Kumanova'da yaşıyorum. Makedonlarla. Benim bir Türk nasıl ne duymuşum büyük insanlardan. Bu da benim müdürümden ne konuşurlar ki ilk Türk'üm Makedonya'da ne çalışıyor radyo televizyonda Makedoncez. Ben haberleri söyleyeyim Makedoncez bir 3-4 kere almışım ilk yeri en iyi spikerliği. Poštovani gledači, dobar dan. Емитуваме вестите на телевизија Куманова. Во рамките на традиционалната соработка на домовите во културата во државата, што се реализира во форма на ревија и презентација на достигањата на матичните форми на културните самодејности, утре вечер во домот во Пробиштип ќе биде домаќин на групите и активистите што негуваат музичко-сценска програма. Bilmeyin benim ben Türk Makedonya'da yaşayayım. Ben bütün Türk adetleri, bayramı, Ramazan, oruç tutarım. Bayramı da yapıyorum ben. Bana bayrama hep Makedonlar gelirler. Biz çok güzel geçiniriz. Ne zaman onların gene var Paskalesi, Božik, nasıl der, Christmas. Ben de kalkarım giderim benim beyimle. Ben onlara giderim, onların adetlerini ne yaparlar, onlar da bize gelirler. Makedonya, Balkanlarda Osmanlı döneminde Türklerin en çok ve en yoğun yaşadığı bir bölge, bir diyardı. Osmanlılar halkın çoğunluğunu Anadolu'dan, 2. Bayezid döneminde Anadolu'dan gelen Türkler ve zamanla İslamiyet'i kabul eden halktan oluşuyor. Balkan Savaşları ile Makedonya'daki Türklerin, Müslümanların hayatı temelden değişiyor. Osmanlı ordusunun buradan çekilmesiyle ve yeni yönetimin bu topraklarda hükme başladığında Müslümanlar, daha doğrusu Türkler ve onlarla birlikte diğer gayrimüslimler perişan bir hale düşüyor. İkinci Dünya Savaşı'nın, daha doğrusu bizim istila yılları dediğimiz o 41-44 yıllarında Bulgarların Türklere, Müslümanlara karşı gaddar bir tavrı karşılığında Almanların, Hitler'in diyeyim, Müslümanlara karşı Yugoslavya'da ya da istila ettiği Balkan devletlerinde tutumu biraz farklıydı. Daha hoşgörülü ve Müslümanlara karşı daha da güvenli ya da güvenilir bir tavırı vardı. Hatta Balkanlardaki Müslümanları kendi tarafına seferber etmek için Bosna'dan başlayarak işte Zagreb'te bir caminin kurulmasından başlayarak güneye kadar çeşitli somut eylemlerde bulunurdu. Mesela ben çocukken hatırlıyorum, 1943 yılında Kudüs-ü Şerif müftüsü ya da imamı buralara getirilmiş ve o Müslümanlıkla birlikte o Nazizmin yakınlığını göstermeye, nümayiş etmeye ve anlatmaya çalışmıştı. أشهد أن لا إله إلا الله. Ne zaman savaş 2001 yılda galiba'ydı Kumanova'da bana bir korku girmiş idi. Çünkü benim Türk, burada daha çok var Arnavutlar. Benim kızım Türkiye'de büyüğü nasıl ne söyledim size? Küçüğü Üsküp'te. Herkes dedi bana ne arıyorsun sen oturarsın.
yaşayasın bir mahallede nerede ne hep yaşıyorlar Makedonlar. Benim ilk Türk bu mahallede. Bir tevi Makedonlar ne yaşaydı Arnavutlarla bir yerde hepsi kaçtılar bu tarafa. Bana hepsi dediler kalk gez de bizim tarafa. Nerede ne yaşaylar Arnavutlar. Ben zaten korkmaydım. Ben kimseden korkmayayım. Çünkü beni Makedonlar çok seviyorlar. Ben ayırmam. Arnavut midir, Makedon midir, Türk midir, Rom midir? Ben herkesi severim. İstemem Arnavut. Arnavutları da istemem. İstemem Arnavut için evlensin kızlarım. İstemem çocuğum da Arnavut getirsin evime. Türk demişim ki olabilir Türk. Başka hükümetten olabilir ama Arnavut evime tıkmam. Çünkü Arnavutlar bizi sevmezler Türkleri. Ben bilmem siz nasıl bilirsiniz ama bizi burada çok çok sevmezler. Bizde yok karışmak Arnavutlar hem Türkler. Bizim taraftan, Koçana tarafından. Son yıllarda, son 10-15 yılda bu çokçulluk sisteminde dinin devletin kontrolünden çıkmasından sonra Arap ülkeleri başta, zengin Arap ülkeleri, neft sahibi hayat ülkeleri başta olmak üzere çeşitli misyonerler mekik dokuyor Makedonya'da. İstedikleri camiye girip istediklerini söylüyor. Kendi görüş ve anlayışlarını ortaya atmaya ve kendilerine taraftar bulmaya çalışıyor. Bunların başında yanılmazsam Vehhabiler geliyor. Vehhabiler ve bu yerli Müslümanlar karşısında bir tepkiye son yıllarda, son birkaç yıl içinde tepkiye neden oluyor. Bir nevi ben diyorum bizim camilerimiz bir nevi Hyde Park olmuştur. Gelen istediğini söylüyor, gelen istediğini anlatıyor ve herkes kendine cemaat toplamak çabasında bulunuyor. Bektašizma gjatë shekujve këtu në Ballkan ka luajtur një rol shumë pozitiv në ndalesën e konflikteve të ndryshme. Ballkani ka qenë gjithmonë vend I konflikteve, por roli I Bektashive ka qenë shumë I madh. Në shekullin 17, 18 dhe 19, Ballkanin e kemi 70% të popullatës muslimane bektashian, qoftë në Maqedoni, në Kosovë, në Bullgari, në Shqipëri sidomos, të gjitha këto trojet ballkanike, numri ka qenë shumë I madh dhe kanë qenë shumë të organizuar dhe për fat të mirë. Ja këtu një ekonomi e vogël e teqes, sa për të mbijetu, bajmë pula shpesë të ndryshme, kalojmë kohën me ata, I ushqejmë. Jo që kemi llogari kush e di sa, por ma tepër për qejf edhe për kështu për rekreacion. Kurse këtu kjo pjesë ku ndodhemi këtu janë tylbet. Varet e shejta të klerikëve bektashi, edhe këto varezat që I kemi përpara këtu, janë të varrosur klerikët të cilët kanë shërbyer gjatë periudhave të ndryshme në teq. Përveç këtyre që janë këtu afër, është edhe pjesa atje në lindje të teqes, po ashtu janë varresa të klerikëve. Në të djathtë, në këtë port të vogël, brenda kësaj është tyrbja
e harabati babait, ose ai që plotësoj amanetin e Sersem Ali Dedet që të ndërtohet Teqja Bekteshiane në vendlindjen e tij. Bekteshizma është variant liberale e islamit. Mbasi doktrina bekteshiane nuk bazohet shumë në regulativën ligjore, më tepër përqendrohet në kuptimin mistik të meditacionit dhe përsosmërisë shpirtërore të njeriut. Kjo e veçantë e bekteshizmës ka bë atë që bekteshizma të jetë shumë tolerante ndaj besimeve tjera, duke i respektuar ata. Për doktrinën bekteshiane ose për bektashitë është e mjaftueshme që njeriu mos të jetë i dëmshëm për tjetrin, por të jetë i dobishëm, dhe vetë ky parim bekteshian e krijon atë tolerancën dhe liberalizmin në pikpamje të fanatizmave të cilat i posedon sidomos drejtimi sunit. Unë mendoj se bekteshizma është nga doktrinat më fisnike, ku janë të përfaqësuara edhe mashkujt edhe femrat në mënyrë të barabartë. Ne mendojmë se shpirti nuk ka gjini, trupi ka gjini, derisa shpirti nuk ka gjini, nuk kemi asnjë arsye që t'i diskriminojmë gjinin tjetër, gjinin femrore. Prandaj edhe në ritualet bekteshiane janë të barabartë si meshkujt ashtu edhe femrat, pa kur far dallimi. Kjo është faltoria bekteshiane e quajtur Mejdan, ku bekteshit bëjnë faljet e tyra të veçanta ose faljet sipas ritit bekteshian që janë të përcaktuara vetëm për besimtarët bekteshi dhe asgjë tjetër. Mjerisht sot kjo është ndryshuar nga disa njerëz të pak kuptimt, njerëz të pa besim dhe mundohen ta përdorin si xhami. Kjo nuk është xhami, por është faltore bekteshiane për faljet e veçanta bekteshiane. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Teke işte orada bir kapı var, oraya içinde bir şeyhler var. Oraya hiç bizim bu tarafta alakamız yok. Evet. Onlar camiye gelmiyorlar. Camiye pek sevmezler. İslam'a göre pek biraz geriyedir. Onlar kendi onlar hucilerdi, biliyor musun nedir onlar huciler? Nasıl diyelim ben Türkçe? Onlar Türkiye'de de var, onlar camilerden bir Alevi mi nedir bilemeyeceğiz tam nasıl da onlar. İşte onun için onlar camiye hiç yaklaşmazlar. Bir de 2001'den bu tarafta bu faaliyete geçti. Ve daha evvel askerlerin elindeydi bütün Makedonların ve UÇK ne zaman alındı. Tabii harp Müslümanlar ve şeylerini UÇK böyle doluydu buraya. Ondan sonra 2001'den 2002'den açıldı ve namaza ve her şey temizlendi, şey oldu. Şimdi bir daha kimse bizi buraya çıkartamaz bir şey demez. Hoş geldiniz. Živeli. Živeli. Sağlığınıza. Gezuar. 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 Gëzuar. Nën kuptohet se këto dallime ekzistojnë kur themi se sunizma ose islami në përgjithësi është dogmë, është ligj. Bekteshizma
është doktrin. Dhe kur themi doktrin liberale, nënkuptojmë aty se njeriu vetë e din se çka duhet të hanë dhe çka duhet të pinë. Çdo gjë e tepruar është e dëmshme. Bekteshit kanë qenë më të diskriminuar gjatë regjimit komunist, për arsye se fe tjera, qofshin kisha, xhamia, manastire, kanë qenë të hapura, ndoshta nuk kanë frimuar aq lirshëm, por kanë qenë të hapura. Kurse pushteti komunist bekteshizmën e ka dëmtu pasi të vetmen seli, të vetmen teqe më të madhe këtu në Maqedoni, ose në ish Jugoslavi, ose në Ballkan, e ka destinuar, e ka shndruar në veprimtari tjera. Derisa përfundoi lufta, edhe mbasi përfundoi konflikti, deri në 2002-shin, ose deri edhe në 2003-shin, unë kam qenë këtu me besimtarët bektashi, me dervishet, kam pranu misafirët. Në vitin 2002, për 15 gusht, Myftinia e Tetovës, duke mos poseduar as një lloj dokumenti për këtë teqe, as që i hi në punë, për arsye se këtu shumica dërmuese i takojnë drejtimit sunit dhe jo drejtimit të tarikatit bektashian, pra kanë vepru në mënyrë asimiluese, mundohen që t'i zhdukin gjurmat e bektashizmës këtu. Do të them se fet në përgjithësi janë një pasqyrë e thyrë, nga e cila çdo kush ka një pjesë të vogël, dhe çdo pjesë e asaj pasqyre duhet të jetë në atë detin e madh që ka kriju Zoti dhe të veproj lirshëm në mënyrën e vet sipas bindjeve të veta, dhe shpresojmë se kjo edhe do të ndodhë. Kjo pasqyrë e thyrë e Ballkanit, të cilën e pam sot, jo që do të ngjitet, se edhe me u ngjit pjesët nuk është më ajo pasqyrë, por mendojmë të krijojmë një realitet të ri, mendojmë të krijojmë një pasqyrë të re, komplete, të pathyrë, të pacoptuar, për të gjithë. Ja nur, nur, ala nur. Un fakir baba Abdullah, fukaraja i Shah Mehmis, këtë bejt e bë Rajaba, për hak të Gjaferi.
të gjithë to që ju përmendën si që më përmend gjithmonë e zemë, për shembull, faraonët, faraonët, ose qezarët, Çingizkanët, a kupton ti? Mao Zedongët, Hitlerët, pra çdo gjë vjen sipas historisë. Edhe çdo gjë dhe shkruajnë historianët. Unë punoj, ti punon, edhe ato i bëjnë shkrimet, i bëjnë historianët. Pra çdo gjë është histori. Edhe këtë ishte historia e botës dhe e kombit tonë. Jam rritur, më them, ose më kanë rritur, nuk mund ta mohosh. Nuk mund ta mohosh. Që ne jemi rritur në të kohë. Unë jam datia 51, unë kam rritur 7 vjetë mas luftës. Kështu që unë kam jetu gjithë kohën. Jam 54 vjetë sot, e fjalë imagjino, e më mend që 4 vjetë për fjalë. Ideologji, sidomos ideologjin ruse. Unë dhe sot di shumë këngë ruse. Sa shu ishte ideologjia. Për shembull, fëmijë 4 vjetë. Zellerje jut palja, pat pasko oftije, pa daroga më shi bjegu, pa një maju sa toj polistronje, zvoko djevu shki pjesni, pa ju, unë nuk di me për kësë. Po fëmijë 4 vjeç, unë mësova këta, edhe di shumë melodi tjera. Është e vërtet, u rritëm në atë kohë. Tash i ka demokracia, inshallah, po rregullojmë. Me thonë vërtet, tash është më mirë. Sepse atëherë ne ishim të mbyllur, nuk dolëm. Unë shqyqyrë për të parë dole në Austri, s'ka dalë e njëtën time. Me thonë vërtetën një gjopë. Shqiptarët, me thonë, mas 50 vjeçarit që na blokun, i ke shtetet e Evropës, i ka majtë shumë të mbyllur. Edhe një njeri që është i mbyllur, i do me dalë, si përna ditë burgosmit. Aja që i burgosur, mund tjetë burgu maj fort Greqi, për shumë shqiptari ka dalë nga burgu maj fort. Pra është ajo mbyllja e modhe që është bërë shqiptarëve dhe akoma ne jemi të izoluar. Maj me që fëmijë, se unë jam Elbasanës, edhe jam kristian plus muslimon, baba muslimon, Bektash janë, Bektash, Rufai, që bëjnë zikja, kryune ka muslimone, shu që shqiptari nuk pëtë fort për fenë. Ne duhem dhe muslimanizmin edhe kristianizmin. Neve të parë kemi Muhammedin, Kurani. Po Bektashizi ka qik matë tolerancë, sunit. Po në kohën, si partia Baseni, si në shkatrojti, i hoqe babalartë, i fodë dhe burburgje, neve, i të rëdim, e në kodë, shurë, kërë u prishën, tejtë, gjamiit, kisha, atëherë u shkatru dhe gjonë. U prene dhe lidhjet me jashtë. Jetën teme. U kam 13 vjetë këmarë këtu në këtë teqe. Pesë dhe 4 jam vesh dërvish. 58 në internun, në qonë Malakasër,
10 vjetë. Ja 54 edhe deri në 10, në 60-ën, e deri në sa u hapën, ku më punu në fermë, punëtor, në vër kanale, ndërshtu, se ishim njëri, se kishim pyet gjakën e popullit, ishim armik populli. Jo si i bashkojshë populli, po si u kështu. Dhe me thanë, edhe, thikëshëm gjithmonë, në për hetosi, në për gjana, se ti, pse se i këdor nga feja, të se feja kamerot, të se nuk vinë ma. Marto, hapshtu. Po feja e pritë minut që do të vitë dhe të thejë një herë. Njerëzit marrë, po Zoti nuk marrë një herë. Edhe Po, e do një këngë të këndoj? Vance mau të shi, vance shi, vance mau të shi, vance shi, vance mau të shi, ej vance mau të shi, shqyqyrës në prunë bukë, të ishim punë, të ndalë për gjysë e ti. Ashtu ishte koha, nuk. Ashtu ishte koha, dhe ishim stemat e mau të dunit tu. Në mëso që i konë kineze. Filma kinez, Detashmenti Kuqigrave, ka qenë një film. Detashmenti Kuqigrave. Detashmenti të i thoshin, një batalion, apo t'i gjohën, pushko. E di se është probleme, jo. Ne shqiptarët jemi pak të zjutë. Them këte që jemi populli vogël, gjithë për në ka dha kërbaqë. A kuptore, jo? Ne s'kemi qenë popull që kemi shku, kemi luftu me martokat e tjerëve, ne gjithë për në kanë marë. Serbët, Malazest, Grekët, Makedonsit. A kuptore nga ne? Sta ka lërë ata si herë. Pse tash dhe një herë, ne gjithmonë kemi këtë që bëjmë shumë për tujet. Kam përfitu gjithmonë se ne bëjmë shumë. Dash për Grekun, hajde mi se erdhe. Dash për Jugosllavi, mi se erdhe. E kur vje puni, na shkatorojnë mrena, mëse. hajde me qëmë, hajde, për kjo në varë. Këtu, jo, po qëve këte kështu, jo. Se me në një për jashta. Pa si të fodhe shtu, ka i premtiv, edhe s'mune të fodhe shtu. Djalli, jam veset e kësia. Po bëllë vebrat njëra ljuftohet e. Njeriu ka ajndrin edhe shejtanin me vete. Ajndrin, kur bënd të një punë të mirë, a i gëzohet. Shejtani pëzbatohet. Kur bënd të një punë të keqe, ajndrin zemrot, shejtani lavdrohet. Ja rrite, e vura poshtë këto. Me sa të vene, ndishë ditë për ditë, da, së të kërështë. Unë, në fakt, me artin që jam marrë, jam njohë me shumë të huaj. Japonez, francez, amerikan, austriak, italian, zvicerian, drega Guinea, Papuas, australian, dhe japonez, jam njohë me shumë vetë. Ndër këta një person, ki queshe Yasuda. Unë njohë me vajzën time nga vitet 94 dhe në 98 ato vendosën të martoheshin bashkë edhe sot janë të martuar në Japoni. Kalojnë shumë mirë. Ai e respekton jashtë masës vajzën time. E ka shëtitur në gjithë dinjon. Për fëmijë që do lindte vajza ime. Po. Dhe ishte në një vend shumë demokratik, dhe ishte një vend shumë të lëzum.
dhe ishte një vend që të respektojnë. Kjo është Japonia, për mu, sot. Ne jemi shumë të vegjël me kuptu si ku ta shpëtoj botën, jemi shumë të vegjël. Bova ki, kur t'jemi të barabartë me kafshët, se ato janë më të pasra se neve, ne jemi shumë të ki. Në ku ma kelirina, që ta lashë si florina, ma ke tretur si qirina. Në ku ma kelirina, që ta lashë si florina, ma ke tretur si qirina. Liri trita, liri s'ka, liri jashtë në varë, fërratë që ka pasdashtë, to markazmën dhe lopatën, do vete ti apë varë, e të shose që njërë ka marë, njërë të kuqea, njërë të bardë, por si pleta manushaqe, por si pleta manushaqe. Addio mamma, addio vëzrite mi, addio nëna ime, addio mojrini, addio mamma, addio vëzrite mi, addio nëna ime, addio mojrini. Alleluia, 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 alleluia. Ես առաջ քրիստոնյա եմ, անգեծքը հայ եմ և անգեծքը թուրք եմ, որովհետև անցակիր ունի թուրքական, բայց ամենն առաջ քրիստոնյա եմ, Փառք Աստծո և հայ եմ. Okulla ilgili ortaokul tabii ki çok güzeldi. İlkokuldan sonra biraz büyüdüğümü hissettirdi. Çok güzel başladı. Aynı okulun lise bölümüne başladığımda lise 1. sınıfta tabii biraz daha farklı oldu. Okulun tek Ermenisiydim. Bütün eğitim hayatımı zaten Türk okullarında okumuştum. 1. sınıfta problemler başladı. İsmim Margarit'ti. Zaten onu söylemeyi bile fazla beceremiyorlardı. Okuma ya da işte yazmada problem çıkıyordu. Anlamını sorduklarında İnci olduğunu söylemiştim. M. İnci Dulkadir diye yazıyorlardı ve İnci diyorlardı. Yabancı sınıflardan işte duymuşlardı ki işte 1. sınıfın A bölümünde bir Ermeni var. Gidip soruyorlardı ki kim? Parmakla gösteriyorlardı. Beni bu mu diyorlardı. Yani hiç benzemiyor. Gavur böyle birisi olmaz diye. Ailem okullar değişse de problem değişmeyecek diye düşünüyorlardı. Dolayısıyla orada kal, problemle yüzleş ve ne pahasına olursa olsun okulu bitir düşüncesindeydiler. Ve ben daha fazla dayanamadığım için okulu terk etmeyi düşündüm ve bıraktım. I agree that Turkey has to take an honest look at its past.
But it is being made difficult and more difficult for Turkey, harder and harder for Turkey to try to take that look at its past by all of this political assault which is happening. Because you have to do this intellectually and freely. Both Turks and Armenians need, to some extent, I know both sides will be angry at me when I say this. Both Turks will be angry and also the Armenians will be angry. But it is true that both sides need some therapy. Because anytime the genocide issue is brought up, both sides go lunatic. They cannot sit and they cannot peacefully talk about it. Which means it's a clinical case. And for the Turks, it is the complex of having lost an empire which ruled 3 continents. And the Armenians, they also have a clinic thing in their minds. It is, they always feel we are the sacrificed ones. It's the victims' psychology, and it's always one-sided. All the blame in the conflict is the governments, the Turkish governments, and we did nothing. We did nothing to deserve the fate that fell on us. Of course, I blame the Turkish government of the time for the massacres. Թունգգածես որ Թուրքիան Եվրոմիության մուտք պիտի կործի առանց ճանաչելու հայկական ցեղասպանությունը։ Չեմ կարծեր։ Երբ որ ինքերորդ տասարանը ավարտեցի եւ ավետարան կգարտայի արդեն տան մեջ արդեն Հիսուսը շատ սրեցի գարտած ադենս եւ ամբողջապես այսինքն ինչ կգրե ճիշտ է եւ շատ սիրելով գարտացի գարտացի այնատել եւ գարտալով եկավ բան եթե ամուսնանաս լավ գլա բայց եթե Աստծո համար անոր կորզի համար անոր սերը համար չամուսնանաս ավելի լավ է ասի ինչու՞ չէ թերփստիկ էի բայց ես ալ գրնամ մնել հետո շատ հիվանդացա մայրս ինձ ֆրանսիսկան մայրապետներուն քով դիսպանսեր դարավ եւ առաջին անգամ մայրապետները տեսա շատ աղոր հագուստներուն մեջ սև եւ շատ սրով գնային իր կորզերը ինձ հետ շատ լավ հետաքրքրվեցան եւ շատ սիրեցի իրեն ինքս էսի որ ես ալ գրնամ մնել եւ տեսա որ շատ ուրախ էին ասի որ ինչու՞ չէ ես արդեն շատ կսիրեմ հիվանդներուն հետ սպախելու բզդիկներուն եւ այլն այսինքն Աստուծո ուզած կորզերն է ես ալ շատ կսիրեի
اسمي أيهان جورخان. أنا أسريشني هاويلتكم ولفنركي قولي سلاوثا. ودو كلام قاعد تدمر برسوم مديث. أيضا هاوي مدور ده حمشو عميرو هاوي لألف حمش موشني بقاعد يعيتو بقولي وبسلاوثا وبقوربو وليشانو دو ماريدن يشام مشي حكم استعملين عليه كتير ليشانو السريايا هافي يصورتو دخيم تدمشي بو قورو أنا وقبرو دمشي حكم عدل هركي بقابانو عسكر داروم دايو زي بقابهرينو هذا صرتو دينا في كحزينة يصلع بيد مشيحو دلال تري مالاخي مقابانو هركي سكيتو صرتو كمتيا كان ديوحانو مع بزونو بدو او بركي هوي هو سخريتو دابي المحويلة هركي كحزينة صرتوثو دترح سر الشليحي اشتو بقابانو اشتو بقابهرينو ميتهايل 1600 يعني ب 1960 كان في 1600 بيت كان في عطاء المسلم وأكثر زي مال سرياني
Avant 1975, avant les débuts de la guerre, nous étions tous, enfin, une bande de copains à moto, et nous avions toutes sortes de cylindrées, mais la Harley et les 1200cc étaient exclusifs à la police. On n'avait pas le droit d'avoir des Harley. Et 30 ans après, les lois ont changé, et Harley s'est refait une jeunesse. Ils ont produit des copies d'anciens, et c'est un peu un rêve d'adolescent qui se réalise, parce que on rêvait tous d'avoir une grosse Harley comme celle des flics. Ce coin, c'est des petits objets sympathiques qui sont ramenés d'un peu partout. Cela, évidemment, c'est des choses qui viennent d'Asie. C'est des pipes à opium, avec du matériel pour travailler l'opium. Ça, c'est une petite balance à opium avec des bouddhas bien sympathiques. Ça, c'est des tabatières où on peut aussi mettre de l'opium. Ça, bon, c'est un objet occidental, c'est pour le vin. C'est un, je ne sais pas comment on appelle ça, un serveur de vin. Ça, c'est un alambic pour distiller de l'alcool. Et donc, et puis il y a la Bible de Jérusalem qui est l'opium du peuple, comme disait l'autre. Et on a groupé tout ce qui concerne l'opium dans un seul côté. Voilà. Et puis la guerre a commencé à cette époque. On était de grands consommateurs de drogue forte et donc il fallait avoir les moyens de les utiliser. Et c'était le règne des milices, il y avait des milices un peu partout, c'était pas encore très organisé, c'était n'importe quoi, n'importe comment. Il faut dire que pendant la période 73-79, à part bon, l'anarchie, j'ai eu beaucoup d'épisodes de violence en dehors de la guerre. Avec le manque et des choses comme ça, j'ai eu des épisodes de violence et même en dehors du Liban, j'ai été arrêté plusieurs fois et j'ai même fait de la prison en dehors du Liban pendant quelques mois. Quand j'ai décidé d'arrêter, c'était juillet 79 et j'avais un peu plus de 22 ans. Donc après avoir fait un parcours de 7 ans, pratiquement ininterrompu de consommation et de violence. En fait, il y a eu 3 guerres au Liban, ou 3 étapes. Une guerre entre les chrétiens et les Palestiniens. Il ne faut pas oublier qu'à l'époque, l'idée des États-Unis était de faire émigrer le tiers des chrétiens, l'autre tiers étant victime de la guerre, et le 3e tiers finalement soumis. Pour faire quoi? Pour faire du Liban une patrie de rechange pour les Palestiniens. Il y avait un ennemi qui était le Syrien qui n'était pas libanais. Donc l'ennemi était cette aberration de l'arabité, on est arabe, etc. Alors que personne ne savait définir c'était quoi l'arabité. Et au nom de l'arabité, on voulait nous faire avaler toutes les couleuvres, toutes les dictatures, tous les procès, tous les machins. C'était vraiment encore plus révoltant que ce qu'il y avait avant. Que veut dire arabe? Est-ce que, donc dans ce cas-là, est-ce que ça veut dire musulman? Car dans 90% des cerveaux des gens, ça veut dire musulman, aussi bien chez les musulmans que chez les chrétiens. Bon, à ce moment-là, permettez-nous de ne pas être arabes. Nous sommes chrétiens. C'est bien ou c'est mal, mais c'est comme ça. Avec les débuts d'Arc-en-Ciel, donc la mission d'Arc-en-Ciel et le but d'Arc-en-Ciel, c'était la réinsertion sociale des personnes marginalisées. Mais le but et la mission des personnes qui ont fondé Arc-en-Ciel, dont moi, entre autres, c'était de vivre un christianisme authentique à partir d'une vie engagée. Je suis chrétien croyant et convaincu, et je me situe en tant que chrétien. Et d'ailleurs, une fois, quelqu'un avait écrit « Bien que d'inspiration chrétienne, Arc-en-Ciel sert tout le monde sans discrimination aucune ». Et ça m'a révolté parce que je pense, moi, que c'est parce que d'inspiration chrétienne que Arc-en-Ciel sert tout le monde sans discrimination aucune.
هلا خلوا خلف المستشارات بين الثلاثه نحن. Alors ici c'est le centre de kiné, c'est vrai que c'est le centre principal de Beyrouth, mais la kiné n'est pas le plus grand au Liban parce qu'à Beyrouth il y a d'autres centres de kiné, alors que dans des régions périphériques, nos centres sont plus petits mais la kiné est plus grande. Toute personne qui a besoin de venir ici vient ici. Les soins sont toujours gratuits, les prothèses sont payantes et elles sont payantes à déjà le prix de base est 5 fois inférieur à celui du marché, donc c'est divisé par 5 et même ce prix modique, la personne est libre de le payer ou pas. C'est toujours elle qui décide. Et je peux vous dire qu'avec 20 ans d'expérience, il y a très rarement eu des abus. Les gens sont beaucoup plus solidaires et responsables qu'on ne le pense, surtout les plus démunis. On est en train de rentrer dans le secteur jeunesse, c'est l'école du cirque. C'est idéal pour la réinsertion et la réhabilitation des jeunes en décrochage. Donc c'est des jeunes qui sont en général en décrochage scolaire, en décrochage parental. C'est ce qu'on appelle vulgairement les enfants des rues et tout. Ils sont attirés de façon magique par le cirque. Ils s'entraînent pour le cirque et c'est un excellent moyen de réinsertion. وين هو الأذن؟ إذا بدك تشوف منفذة جوا بدي أعمل أكبر مشكلة. Alors ici c'est l'atelier de réparation. Évidemment c'est moins dynamique maintenant après le repas qu'avant midi. Donc on fonctionne plus au ralenti, surtout qu'il y a une bonne majorité de personnes musulmanes qui jeûnent. Et en fin de journée, ils commencent à peiner, à fatiguer. Et les chrétiens qui ont mangé ont leur foie qui fonctionne. Et le reste, moins. Sur 10 fauteuils en réparation, il y en a 3 qui sont fabriqués à Arc-en-Ciel, alors que sur 10 de vendus, il y en a 8 qui sont fabriqués par Arc-en-Ciel. Ce qui fait que le fauteuil Arc-en-Ciel est beaucoup plus adapté à la réalité libanaise et qu'il est moins souvent cassé que les autres. Un des avantages de la personne en difficulté au service de la personne en difficulté, ils ont adapté le fauteuil aux besoins réels de la situation. Beaucoup de gens s'occupent de personnes handicapées, beaucoup de gens s'occupent de jeunes en difficulté, de prisonniers ou de toxicos et de tous les groupes sociaux dont on s'occupe nous. Je pense que ce qui fait la différence, c'est la façon dont on le fait. C'est pas ce que nous faisons en tant que tel, c'est la façon dont on le fait. On essaye autant que possible de le faire de façon chrétienne, comme c'est prévu dans l'Évangile, tout en l'adaptant à nos jours. Donc, en rendant à César ce qui est à César. En 2005, c'est les nouvelles technologies, César, c'est les taxes, c'est le fisc, c'est tout ça. Et à Dieu ce qui est à Dieu, qui est la qualité de l'accueil, la non-discrimination, etc. Il y a 25 ans que je travaille de façon bénévole dans ce que j'aime, et c'est un privilège. Je suis issu d'une famille relativement à l'aise, mais je ne pense pas que j'aurais pu durer toute une vie sans travailler de façon lucrative. Et je me suis quand même engagé dans cette voie en jouant un peu à Kipergan. Au départ, j'avais décidé de me serrer la ceinture, de réduire mes ambitions. Et c'est ce que j'ai expliqué à ma femme quand on s'est mariés. Et nous étions tous les deux prêts à limiter justement donc nos ambitions, nos besoins et de serrer la ceinture pour que je puisse faire ce que je fais de façon bénévole. Les musulmans vous le diront eux-mêmes, ils l'ont dit en public, sans les chrétiens du Liban, sans les maronites en particulier, il n'y aurait pas de Liban tout simplement. Ce serait peut-être un pays arabe parmi d'autres, ou bien assimilé à d'autres, comme c'était l'ambition d'un certain nombre de pays. Mais je pense qu'ils sont vraiment à l'origine du Liban.
l'identité, elle est multiple. Je suis libanais et c'est très bien, je suis national et j'aime mon pays. Mais je pense qu'il y a l'essentiel et le secondaire. Et l'essentiel, c'est tout ce que Dieu a créé. Dieu a créé le globe, a créé les gens dessus, a créé la végétation. Et c'est l'homme qui a défini les frontières et qui a décidé qu'ici ce serait le Liban, ici la Syrie, ici la Palestine ou Israël, et ainsi de suite. Et donc, je suis libanais, je suis très fier de l'être, mais il ne serait pas question que je fasse passer le secondaire, qui est ma nation, mon nationalisme, avant l'essentiel que Dieu a créé. Donc ne me demandez pas de tuer un Israélien ou un Syrien ou un Palestinien pour protéger le Liban que l'homme a créé. D'ailleurs, à ce propos, pendant la guerre en 1975, il y a eu un jour, comme beaucoup d'autres, assez funeste, qui s'est appelé le Samedi Noir, où les gens se faisaient trucider uniquement parce qu'ils étaient chrétiens ou parce qu'ils étaient musulmans. Et donc, ce jour-là, on était avec notre bande d'amis, un peu anarchique et tout. Et j'ai commencé un tatouage que j'ai gardé depuis. Et ce tatouage, je l'ai ici. Il y a d'abord la rose des vents. Donc, quelle que soit l'orientation qu'on prend dans sa vie, qu'on soit athée, chrétien, musulman, juif ou bouddhiste, la mort est inéluctable. C'est la seule certitude qu'on ait dans ce bas monde. Et il y a un seul Dieu, et qu'entre-temps, il n'est pas la peine de s'entretuer. En tout cas, on peut prendre quel que soit le chemin qu'on prend, on va mourir, c'est inéluctable. Et on a tout le temps de voir ce fameux Dieu d'amour. Ils s'appelaient Jean-Pierre, Natacha ou Samuel. Certains priaient Jésus, Jéhovah ou Vishnu. D'autres ne priaient pas, mais qu'importe le ciel. Ils voulaient simplement ne plus vivre à genoux. Ils n'arrivaient pas tous à la fin du voyage. Ceux qui sont revenus peuvent-ils être heureux? Ils essaient d'oublier, étonnés qu'à leur âge, que les veines de leurs bras soient devenues si bleues. Les Allemands guettaient du haut des miradors, la lune se taisait comme vous vous taisiez, en regardant au loin, en regardant dehors, votre chair était tendre à leurs chiens policiers. On me dit qu'aujourd'hui tous ces mots n'ont plus cours, qu'il vaut mieux ne chanter que des chansons d'amour, que le sang sèche vite en entrant dans l'histoire, et qu'il ne sert à rien de prendre une guitare. Mais qui donc est de taille à pouvoir m'arrêter? L'ombre s'est faite humaine aujourd'hui, c'est l'été. Je twisterai les mots s'il fallait les twister, pour qu'un jour vos enfants sachent qui vous étiez. Vous étiez 20 et 100, vous étiez des milliers, nus et maigres tremblants dans ces wagons plombés, qui déchiraient la nuit de leurs ongles battants. Vous étiez des milliers, vous étiez 20 et 100. En 1948, à El Aboul, comptait 650 chrétiens. C'était un village chrétien entouré de quelques tribus bédouins. Et
le 30 octobre 1948, l'armée israélienne rentre dans le village. Toute la population s'est trouvée à l'église. Les soldats arrivent et ils donnent l'ordre de faire sortir toute la population. Les soldats ont choisi 14 jeunes. Et les soldats, ils ont pris les enfants, les jeunes, et ils les ont fusillés 3 par 3. Et 3 sur la place du village. Ça, c'est mon oncle qui était fusillé ici. 2 kilomètres après le village, ils ont fusillé mon grand-père. Ma grand-mère, elle s'est cachée avec 5 enfants. Et sur le chemin du retour, ça a pris plus qu'1 mois. Elle se cachait le jour, elle marchait la nuit, elle avait toutes les difficultés d'arriver ici. Dans tout le village, on avait volé tout ce qui existait. Il y avait quelques vieillards qui sont restés, et avec le prêtre qui est resté aussi. Le jour où ils sont revenus, ils ont voulu déterrer les morts qui ont été dans une fosse commune. Et ils sont venus chez la grand-mère en lui disant « il faut venir voir le fils et faire le deuil ». Et elle a refusé. Elle a dit « moi je suis pour les vivants ». Je ne veux pas le voir, je ne veux pas faire le deuil. C'est mes enfants aujourd'hui, c'est la vie. Que Dieu leur pardonne. Leur pardonne aux soldats et ceux qui ont fait cela. Et le jour même où il y avait toute une messe de requiem pour tous les morts, elle a pris le cheval pour aller labourer la terre. Elle nous a formés dans cet esprit-là, d'aller vers la vie, de choisir la vie, de choisir le pardon. Et elle disait cela, même dans les moments les plus difficiles, de ne pas pleurer. On l'entendait la nuit. Nous avons là un très beau paysage sur Nazareth, la ville de l'Annonciation. Une ville qui aujourd'hui 72 000 habitants, moitié chrétiens, moitié musulmans. Qui au départ c'était des quartiers différents, le quartier musulman, quartier orthodoxe, quartier latin. Aujourd'hui c'est une mélange. C'est un lieu de mélange et Nazareth a toujours donné une impression de vécu commun très important. L'important pour moi aussi, c'est la quantité des élèves qui sont à l'école, ce n'est pas simplement une école pour les chrétiens, mais c'est aussi une école pour les chrétiens et les musulmans qui peuvent vivre une fraternité ensemble et que nous pouvons préparer les jeunes chrétiens comme les jeunes musulmans à des études, à l'université. On n'a pas des élèves juifs parce que la langue de l'enseignement, c'est l'arabe. Et bien sûr aussi l'hébreu dans plusieurs, mais la langue maternelle des élèves, c'est l'arabe. Donc il y a tout un problème dans la communication. Il y a aussi des programmes différents pour les élèves juifs dans la Bagrout, comme dans le bac, et pour les élèves arabes. De là, nous avons non pas des élèves, mais plusieurs programmes de rencontres avec des élèves juifs. Parce que notre but, c'est faire entrer le plus grand nombre de nos jeunes
dans les universités israéliennes, ce qui permet véritablement à constituer l'élite du pays. Et l'élite aujourd'hui, pour moi, du pays n'est pas l'élite politique, n'est pas l'élite sociale, c'est avant tout l'élite intellectuelle. L'intifada n'est pas une affaire simplement militaire qui s'est passée en l'an 2000. L'intifada était une crise. Les Juifs se sont demandé qui sont. Et quand ils peuvent dire qu'ils sont Juifs, les Palestiniens, les Arabes israéliens, c'était une crise d'identité. Mais pour moi, ça a été une crise d'identité pour dire qui je suis, mais qui je suis avec l'autre. Le voyage à Auschwitz est venu comme une sorte de volonté de dire assez pour les méthodes anciennes. L'invitation était faite au monde juif, prenez-nous avec vous dans la souffrance, dans l'histoire, dans tout ce que vous êtes, et prenez-nous à Auschwitz. Auschwitz était l'élément qui, aujourd'hui, comme un titre de l'horreur qui s'est passée pendant la Shoah. Et beaucoup de Juifs ont répondu oui, beaucoup de Juifs ont répondu non. Beaucoup d'Arabes ont répondu oui, beaucoup d'Arabes ont répondu non. Ce n'est pas le chemin. Qu'est-ce que vous allez faire dans la souffrance? Qui souffre aujourd'hui? C'est la population palestinienne, ce n'est pas la population juive. Pourquoi nous faire reculer 60 ans en arrière? Et nous étions 500 personnes. Des Juifs et des Arabes d'ici, des Juifs, des musulmans, des chrétiens, des athées, des libres penseurs français, belges, et qui ont fait cette démarche, et qui a été à la base une démarche personnelle, une démarche pour dire laissons-nous toucher par cette réalité. Et véritablement, les 4 jours à Auschwitz étaient simplement des journées de l'esprit, où Auschwitz est le lieu de la mort, et là où on ne pouvait pas imaginer que la vie peut ressortir, les gens qui ont fait ce voyage ont ressenti que là où la vie ne pouvait pas ressortir, on pouvait s'attendre à une nouvelle vie. Et l'expérience a été, pour le monde juif, un étonnement total, parce qu'on l'a fait avec tout le plus grand respect possible, imaginable. Avec le monde musulman et chrétien, cette initiative était faite non pas pour demander pardon, les musulmans n'ont rien à demander pardon, ils ne font pas un mea culpa sur cette réalité de la Shoah, mais qu'ils le font à partir de cette unité, de cette solidarité, de cette réalité qui sont contre toute persécution humaine, et que le monde musulman devait le dire. Toute cette réalité que le monde musulman pouvait entrer dans l'antisémitisme ou l'antisionisme ou l'antijudaïsme, peut-être qu'on voulait, et que le monde musulman doit se purifier de cela, ou le monde arabe doit se purifier de cela. Il y a un conflit avec les Juifs, personne ne nie. Qu'est-ce que vous pouvez dire là-bas? Si je suis chrétien, si je suis musulman, si je porte tel ou tel... Vous êtes devant l'humain anéanti. Et vous voulez croire dans l'humanité et dans la force de l'humanité et dans la force que vous pouvez relever cette humanité. La population juive qui a écouté, c'était en pleurant, en silence. Parce que jamais, je dirais jamais, on avait des gens, des ennemis potentiels. On dit à un autre, allez, raconte-moi ta souffrance, sans me rendre la monnaie.
Et la population juive, je crois, était très très touchée par cela. Par ce geste qui n'avait aucun sous-entendu, qui n'entendait aucune chose en retour, qui ne demandait aucun geste en retour. Et qui pour moi nous libérait tous. Il fallait voir comment les gens ont vécu ces journées. C'était des journées de l'esprit. C'était des journées d'une libération totale. Des jeunes musulmans, on ne se sentait plus, on avait honte de dire qui est musulman, qui est juif, qui est à Auschwitz. Dire qu'on appartient à telle ou telle réalité. On est devenu les souffrants, les pleurants. À Jérusalem, tout le monde veut prouver qu'il a raison. Et moi, je pense qu'elle est le lieu de la rédemption. Si nous pouvons véritablement prendre le chemin de Dieu et non pas le chemin des hommes. Dans l'histoire et la tragédie de ma famille, j'ai été blessé. J'ai trouvé la grand-mère pour me défaire, dépasser. Une personne qui dit voilà, il ne faut pas rentrer dans cela. Il faut rentrer dans autre chose. Et je pense que c'est là où véritablement on retrouve sa dignité humaine. Et on n'est pas des traîtres, ni du sang de mon grand-père, ni du sang de mon oncle, mais au contraire, nous pouvons aujourd'hui, je peux aujourd'hui, entre toutes ces réalités, me mettre à l'écoute, à un dialogue, à un dépassement, à un amour. Parce qu'en fin de compte, je ne peux pas faire bouger ce monde sans l'amour.
abunit peshmeyo